Palestina zinte një vend aq qendror në kulturën fetare hebreje, për shkak të besimit se krijimi i mbretërisë së Izraelit pas Eksodit përfaqësonte përmbushjen e premtimit të Zotit për hebrejt, se ata ishin zgjedhur për ta plotësuar fatin e tyre në Sion. Kujtimet historike të sundimeve të Davidit dhe Solomonit u përzihen me aspektet të ritualit dhe besimit fetar për të krijuar një vizion të qëndrueshëm të shpëtimit përfundimtar të popullit hebre nëpërmjet një kthimi në tokën e shenjtë. Sionizmi politik modern, nacionalizmi hebrej përqendruar te Palestina, u ngjis në Rusi, në vendin e antisemitizmit të ashpër. Pas programeve të fillimit viteve 1880, u formuan grupe hebreje me synimin specifik për të ardhur në ndihmë vendosjes hebreje në Palestinë. Këto grupe të shpërndara organizuan në vitin 1884 në një agjenci qendrore koordinuese për të marrë emrin të dashurit e Sionit. Gjatë viteve 1880 dhe 1890, të dashurit e Sionit mbështeten ngulime të vogla bujqësore në Palestinë, që njihen si Aliyah, por sipërmarrja vuajti nga mungesa e fondeve dhe ngulimet nuk ishin shumë të suksesshme.